pasowało. No pago, Dijon, Lutersen. Wszystko są. Aż prawie synkę te gluje? No. Chcesz czegoś tyle, to jest czegoś tyle, jak to idzie po pało. Pan by pompo pało? Ku. Si. Ciusz. Tek. Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot dua t'ju demonstroj çdo gjë që kam sistemuar së fundmi me një kosto minimale. Për shembull, mund të jeni në një shtëpi me qira, siç jam unë momentalisht. Kjo është thjesht diçka provizore, por ama pse jo mos kem çdo gjë të sistemuar, sepse mjafton edhe një herë të vëm pak krijimtari në punë, të shohim pak në Pinterest, pak në Instagram, dhe të krijojmë ide se si mund të realizojmë çdo gjë për të mos patur rrashjet në përkomb, por të kemi çdo gjë në vendin e vet, bukur edhe me pak kosto. Kështu që sot do t'ju demonstroj se si kam organizuar së fundmi rrobat, produktet e make-upit, të gjitha produktet e make-upit që kam së fundmi, dhe se si kam krijuar këto gjërat e bukura në mur. Më parë ju kam treguar kornizat, por ama më dukej i pa plot dhe kështu vendosa të krijoj gjëra të tjera. Por mos harroni, përpara se të vazhdoj t'ju tregoj çdo gjë, tipni kësaj videoje një like nëse unë ju pëlqej dhe mbi të gjitha të bëni subscribe sepse kështu më ndihmoni shumë. Vazhdojmë me videon e ditës së sotme. Kjo është mënyra se si dukej muri përpara se mua të vinte ky frymëzimi, si ishin gjëra të grumbulluara të gjitha mbi tavolinë dhe me të vërtetë më bezdiste shumë fakti kur filloja të bëja një video për të gjetur produktet. Dhe kjo është videoja që kam hedhur në TikTok, ku shihet se sa bukur duket kjo drita dhe me të vërtet në momentin kur ndron ngjyrat të duket si kur ndron komplet sfondin. Këto janë shkronjat, të cilat janë si tap peshku, nuk e di kështu i themin e, por i gjeta tek Jumbo, ishin shumë të lira dhe mendova që t'i lyej me spray. Në kompozimin tim në mur mungon të fjala dashuri, kështu që pse jo, mos të vendosja dhe diçka të tillë. Ky është spray që mora për të lyer shkronjat dhe është i zi me shkëlqim. Hera e parë që marr një spray të zi sepse gjithmonë kam eksperimentuar me spray në ngjyrën silver ose gold. Dhe gjatë kohës që isha duke i lyer, aty e kuptova që u përvoluan, por gjithsesi kompozimi në mur u duk shumë bukur dhe me të vërtet dukej sikur unë isha lodhur për t'i dhënë atë stil dhe jo sikur që thjesht një rastësi që shkronjat u dogjën, sepse tapa është shumë e butë dhe nuk duron. Në këtë moment po ju tregoj pasqyrat që pat në fund të kompozuara dhe i kam gjetur gjithashtu tek Jumbo dhe këto ishin me çmim shumë të lirë. Mendova që t'i vendos në mur, por nuk isha e sigurt se si do ta bëja thurjen. E dija që doja diçka me shkopa që të dukej pak të jepte atë ndjesinë e diellit. Por në momentin e fundit vendosa të marr sprayin e zi, se në fillim mendova ta merrja ngjyrë gold, që diçka krejt spontane, dhe provova t'i vendosja ose pipat ose këto shkopinjt që përdoren zakonisht për të vendosur mishin ose perimet. Dhe si përfundim ndava mendjen, vendosa shkopinjt, të cilët ngjita me silikon. Pistoletën e gjeni tek Megateku, por besoj edhe në dyqane të tjera ku shesin produkte për të rregulluar ose për të bërë punime me letra, gjëra të tilla. Unë nuk mbaj mend të them të drejtën se ku e kam marr, sepse kam mbi 10 vite, por ama kam parë tek Megateku që ka të tilla dhe madje shufrat e silikonit që përdor, tek Megateku i kam marr. Dhe përpara se të lyej të gjithë këto shkopinjt me sprayin e zi, e kam veshur pasqyrën sepse kisha pak frikë mos më qëndronte spray dhe nuk ikte më nga pasqyra, kurse kështu pasqyra është e mbrojtur dhe sado që ti bjerë spray sipër, do të hiqet ngjitja pak më vonë dhe nuk përbën asnjë problem. U lodha pak, të them të drejtën, edhe pse duket shumë e thjesht në video, është shumë e përshpejtuar, por ama ti bësh të gjëra një nga një, është pak e lodhshme, por gjithsesi për mua është satisfaksion edhe sado të lodhshme të jenë. Ajo ndjesia që më japin gjatë kohës që i bëj, për mos thonë edhe ndjesinë në fund fare, është fantastike, kështu që e marr përsipër të gjithë lodhjen. Dhe në këtë moment jam duke i lyer të gjithë shkopinjt. Modesht i lyeja dy herë sepse me herën e parë nuk mjaftonin, nuk merrte shumë mirë. Me herën e dytë për punë sekondash, thaj, tek druri thaj shumë shpejt.
Dhe në momentin që e prek nuk lëshon fare fare. Dhe këtu është erke si që më ndihmon për ta ngjitur me silikon në mur. Birushi është gjithmonë aty nëpër këmbët e mia. Të më ndihmoj dhe të më pengoj njëkohësisht, po ama të kënaq kur të vjen edhe të jep edhe mua bet dhe të tregon që është një suport shumë i madh. Dhe për pasqyrën e dytë, të tregoja me sinqert, nuk e kisha fare idenë se ku do ta vendosja. E kam provuar gjithandej dhe vendi më i mirë për ta vendosur ishte ky këtu poshtë shkrimit. Dhe më pëlqen mënyra se si doli, jam e kënaqur. Lodhja ja vlejti. Dhe komplet pamja e murit ndryshoi, duket komplet tjetër gjë. Dhe këtu jam në balkon, ditën e dytë, ku kam filluar të lyej të gjitha gjërat me të zezë dhe gjëja që kishte radhën këtë herë ishte varësja e rrobave, garderoba metalike që ishte në ngjyrën gri, kështu që unë vendosa ta bëj komplet të zezë dhe këto janë disa varse, të cilat i mora tek Jumbo përsëri, ishin me çmim shumë ekonomik dhe ishin 10 cop bashk, varset e rrobave ishin 149 lekë. Erdhi edhe gjëja e fundit që po prisja. Kam kaluar gati 4 ditë që kur kam bërë storin ku kërkoja një organizues me disa kate dhe ju betohem kam parë faqe nga më të ndryshmet dhe çmimet ishin pak të larta, të tregoj me sinqertë, dhe përfundova tek Megateku. Duke e porositur, nuk e kam idenë se si do tjetë, në fogën ka pëlqyer shumë. Por le të shohim se sa i mirë do jetë kështu live. 18.500 lek dhe qëllitrisht porosia erdhi brenda ditës. Këto i dua për të vendosur gjërat e kosmetikës, ato që unë përdor më tepër në për video. Kjo është gjëja kryesore që më bëri të blej një organizues të tillë, se shumë mirë mund të kisha bërë diçka me dras. Por e dua që të jetë me rrota, se në momentin që bëj video do t'i marr, t'i lëviz, sa ndej këtej, edhe mos më bezdisin. Mënyra se si vendosen është thjesht kalon këtë telin tek këto klapat ansore, e kalon komplet. Taram, u vendos edhe kjo. Fundimisht nuk ka asnjë gjë më pak në krahasim me ato të tjera që bënin 45.000 lekë. Dhe ja ku janë, ka të rota. Pa, të kjenë shumë. Telat që kanë shumë të hapur. Ky i rika perfekt. Okay. E marrë masën. Që mos t'i bëj me këtë. Sepse kam një tabak tjetër aty në mbrapa dhe shumë mirë mund t'i bëj me atë tabakun e parë. Dhe kjo është tabaku i bardhë që kam, një tabak i thjeshtë. Edhe do ta marr masën me këtë këtu. Do ta pres dhe do t'i vendos tek të gjitha raftet këtu. Edhe rikthehem për të parë se si do dalë. Letra që unë kisha doli vetëm për 3 raftet e para, kështu që tek e fundit ngjela pa letër. Prandaj po vendos këtë letrën e manualit, se nuk kam çfarë vendos tjetër. Këtu kam lentet e TDDI që nuk është se i përdor shumë shpesh. Prandaj do vendos këtu në fund. Lentet më pëlqejnë, por kam pak të bezdisura, plus që këto lentet që unë kam marrë nuk i kam marrë me numër, se në momentin kur i kam marrë nuk e dija që isha me pak probleme në shikim. Kjo çanta këtu që është bërë gjithë plurë, është çanta ime e qërpikve. Edhe vinë gjërat e tjera, është super rëmuj. Të vendosim kështu, apo kështu. Apo kështu. Okej, po i vendosim në këtë formë. Tu do ishte mirë të vendosja. Të ky rafti i parë, vendos të gjërat që janë më të domosdoshme, si për shumë pambukun. Tu ndërkohë do vendos bronzer, blush, këtu ku kam disa nga paletat e syve, apo më mirë të vendosja lapsat e syve, nuk e di. O, ideja këtu është, mos më bie në shuanësh. Nuk e kisha menduar këta. Tani filloj me lipstikët.
Kalojmë te dita numër 5 dhe sot më në fund kam arritur të sistemoj të gjitha. E di që duket shumë e vështirë në momentin që e them, wow, kaq pak minuta, por në fakt që kanë 5 ditë. Videoja e sotme ka marrë tmerrsisht shumë kohë, por ama ja vleti dhe po më pëlqen çdo gjë se si ka dalë në fund. Tani mos u mbasim kohë për t'ju shpjeguar të gjitha gjërat nga fillimi deri në fund. Atëherë, për së largu, kjo është mënyra se si duket sfondi. Dhe këtu është kutia, e mbushur plot me mbeturina, kam hedhur goxha gjëra që nuk më duheshin më, produkte që nuk i përdor më. Dhe kjo është pjesa këtu mbrapa, me të gjitha gjërat e sistemuara. Kam preferuar këtu këtë herë të vendos veshje bardhezi, përfundimisht me të bardhën dhe të zezën jam e dashuruar. Dhe kurse si s'kishte se si të mungonte, fustani imi lëkurës këtu. Më pëlqen mënyra se si duket, ama me kalimin e kohës, kam dërmon që ti ndroj veshjet, për shumë t'i bëj nga e verdha në jeshile, ose nga e bardha në blu, të bëj kombinimet të tila në bazë dhe të videove që do të bëj, por për momentin, edhe pse është pranë verë dhe duhet kisha vendosur gjëra me ylber, me ngjyra, me lule, nga më të ndryshmet, nuk e di pse, por këtë periudhë, pavarësisht pranë verës, mua më pëlqen bardhezi, dhe jam veshur më shumë bardhezi këtë periudhë, kështu se që jam veshur edhe në video, por më pëlqen jashtë mase se si duken të gjitha varset, që janë në ngjyrën silver, dhe janë shumë të lehta, dhe komplet mënyra se si ka dalë varsja, e zez, kur u them që e zeza është fantastike, e kam fjallën për çdo gjë që kam në ngjyrë të zez, që më pëlqen, dhe me të vërtet është një ngjyrë që asnjëherë nuk gabon. Por kjo këtu është për të vendosur ato këpucët e momentit që vesh më tepër, që më duhen, cilën e kam marrë tek Jumbo. Kam vendosur më tepër sandale, këpucë, ose më saktë atlete, jo këpucë, atlete verore. Kaq merrte dhe nuk mundja që të vendosja më shumë, por gjithsesi shtëpia ku jam tani është thjesht provizore, sepse kur të shkoj në shtëpinë time, aty kam të gjitha të sistemuara, rafte, çdo gjë. Por ama pse jo, më pëlqen të jetoj bukur, më pëlqen të kem gjërat e sistemuara. Dhe këto ishin me një buxhet minimal, kështu që për gjithë ju që mund të jeni në një situatë si unë, në një shtëpi me qira, ose thjesht keni shtëpinë tuaj dhe nuk doni të investoni shumë, është me të vërtet zgjedhja më e mirë. Dollapi këtu është shumë i vogël dhe për këtë arsye mua më desh të merja këtë të garderobës, të hekurit, besoj garderobë quhet diçka e tillë. Por ama edhe për video të tregoja me sinqert, sepse më pëlqen sfondi që krijojnë. Edhe këto dukan shumë bukur. Edhe këtu jam unë. Edhe këtu është kamera ime që është e thyer, por gjithsesi mbahet. Është e fortë si e zonja. Tani t'ju tregoj raftin ku kam futur të gjitha produktet që kam momentalisht për make-upin. E di që jeni kurioz, prandaj do t'ja u tregoj të gjitha gjërat që kam vendosur. Dhe fuqat këtu janë bërpis, sepse unë bëra dhe make-upin, kështu që mendova ishte kot t'i laje tani shpejt e t'i vendosja prap. Por ama, zakonisht një ose dy grime mund të bëj me to dhe gjithmonë i laje, sepse ju e dini kam edhe problemin me lëkurën që kam shumë të ndjeshme dhe nuk duat me irritohet për shkak të fuqave. Kështu që këtu kam vendosur fuqat që kam për momentin. Kam vendosur një letër, është letër higjienike, ama për make-upin gjithmonë hyn në punë sepse ofshin fuqat ose bëhe shpis, gjërat të tila. Këtu kam vendosur produktet që përdor për pastrimin e fytyrës, kremrat, hidratus, kremrat e diellit, serumet dhe disa nga bazat e make-upit që përdor, pambuk që fshin make-upin, produktet e akneve, dhe një çantë që ta kem për më shpejt në momentin që më duhet të dal dhe duhet të fus disa gjëra tek portofoli. Se gjithmonë i them çantë, por është portofol. Tani kalojmë tek rafti i dytë. Këtu preferova të vendos të gjitha produktet që krijoj bazën e make-upit. Fillojmë me krem pudrat, concealer dhe highlighter të lëngshëm. I kam vendosur po këtu. Highlighter krem, të gjitha krem pudrat, stikat, të gjitha. Te kjo pjesa këtu kam vendosur të gjithë highlighterët, dhe këto janë highlighter pluhur, por janë për trupin, me xixa,
kështu gjatë verës ose kur ke ndonjë fest, duket edhe më bukur. Dhe gjithmonë i përdorë në fakt, por këto dy vite nuk kemi pas as festa, as dasma, as një gjë, edhe këto janë plot, nuk i kam përdorë fare. Këtu kam vendosur bronzer dhe pudrat e presuara, këtu dy translucent powder, blush, contour, palette, që janë edhe me highlighter, kështu që këtu kam të gjitha gjërat e fytyrës dhe kam kollaj fare në momentin që më duhet të bëj një video, i gjej direkt. Më pëlqen t'i kem të grupuara bashkë, gjërat për shembull që janë të një teme, sepse jam shumë harraqe dhe gjithmonë nuk më kujtohet në momentin e fundit kur më duhet diçka, por në momentin që i kam të grupuara bashkë e kam më kollaj për t'i gjetur. Këtu kam vendosur të gjithë lipstikët, matte dhe lip gloss. Këtu kam vendosur të gjitha lapsat e buzëve. Ndërsa këtu fillojmë me pjesën e syve. Disa nga paletat që përdorë më shpesh, këtu kam vendosur maskarat, lapsat e syve, dhe te kjo kutia e vogël, këtu kam vendosur të gjitha produktet e vetullave, dhe këtu saponi që përdorë për vetullat, paleta tjetër e vetullave, dhe concealerët që përdorë tek pjesa e syrit. E sistemuar në maksimum. Më pëlqen shumë se si ka dalë. Është fiks në stilin tim. Dhe këtu kam vendosur lentet tek rafti i fundit dhe qerpikët falco, ngjitset, letrat e lakura. Dhe siç e shikoni, të gjitha janë mjaftueshëm këtu. Ku kam qenë më përpara që nuk e kam bler, por thjesht e kam shtyr kohën me idenë që ose do shkoj tek shtëpia ime, do sistemohem atje, por akoma nuk kam filluar punimet tek pallati dhe nuk mund të prisja më njerëz, nuk mund të rija më ashtu. Dhe korniza, si që shikoni, i kam ndryshuar pak, nuk janë si që ishin më përpara, kam shtuar këtë pjesën këtu, që është si një hën imaginare, se nuk është realisht hën ashtu, por unë ashtu e imaginoj në mendjen time. Dhe kjo ishte videoja për sot, dashur miq, që uroj t'ju këtë pëlqyer, dhe më thoni poshtë të komentet se cila nga këto gjërat që unë kam krijuar, ose tek sistemimi, çfarë mund të bëj diçka më tepër, ose mund ta kisha bërë më mirë, ose më thoni thjesht cila ju pëlqeu më tepër nga të gjitha. Shumë faleminderit për suportin, jeni sigurisht shumë të mirë, ju falenderoj pafund, sepse fal jush, unë kam patur më tepër besim tek vetja ime dhe jam frymëzuar për të bërë video të tjera. Kështu që ju më ndihmoni mua, unë ju ndihmoj ju dhe më vjen shumë mirë që kemi arritur në këtë pikë në kanalin tim. Faleminderit edhe një herë, ju përqafoj. Është momenti për këtë përqafimin e madh virtual. Do të shihemi përsëri me video të tjera. Shumë puthje dhe përqafime, miropafshim, po mos harroni të bëni like dhe subscribe, nëse ende nuk jeni nënshkruar në kanalin tim. Miropafshim.